Normalisht për insekteve kemi alergji në pickim të insekteve dhe këto alergji dhe me qenë shumë serioze edhe dhe me përfundu me fatalitet nëse nuk intervenohet në kohë. Po flasim kushtimisht. Për insekteve që mas shumë të në paraqesin rrezik në teritoret tona, po flasim këtë rajonin e Ballkanit ku ne jetojmë, i kemi gërezat, ndoshta disa lloje të gërezave dhe bletës. Për ndryshe në botë ka edhe pickime dhe helme për insekteve tjera, po ne kemi një fat që jetojmë në atë region gjeografik që nuk e kemi ato probleme. Konkretisht të referu këtyne problemeve, po flasim për pacientët e cilët janë alergjik, reagojnë dhe reagimet ndonjëherë do të provojmë të shpjegojmë eskalimin e reagimit. Reagimet normale, që është prej helmit të bletës ose të grezit, është skuqja e vendit pickimit, që është përcillet me një dhimbje, me një ajtje e cila kalon. Nëse veç, do më thonë, ditën tjetër, kemi rritje të zonës pickimit dhe skuqjes, rritje të ajtjes, dhimbje, atëre duhet të shikohet dhe të mendohet për me kërku mendim profesional. Nëse kalohet me ajo skuqje, do më thonë ditën tjetër e fillon më qetësu, atëre nuk ka nevojë më brengos fare. Me pak akull, medikamente lokale, kalon pa telashe. Nëse në çdo rast kur pacientët kanë raste kur do të thonë kur pickohen, edhe fillon përveç vendit pickimit, shpërndahet skuqja, ajtja dhe krumja në pjesën për shembull të dorës së trupit ku është pickuar dhe prej vendit fillon më zgjënu. Nëse veç vazhdohet, domethënë, me skuqje nëpër të gjitha pjesët tjera të trupit. Nëse veç fillon në mënyrë ne i thojmë sistemike, mu prek edhe komplet lëkura, fillon mu prek edhe rrugët e frymarrjes, me ajtje të buzës, me shtrëngim në fyt, me pengesa në frymarrje, me rrëmje tensionit, absolutisht këto janë raste urgjente dhe nëse nuk intervenohet me kohë, përfundojnë me fatalitet. Te këto raste, gjithsesi duhet kërkohet ndihma profesionale në shtëpinë më të afër shtetit, sepse janë reaksione të dinë me qenë shumë fatale edhe duhet ketë kujdes. Te këto raste, gjithsesi e para duhet të bëhet stabilizimi në shtëpinë shtetit dhe pastaj në konsult me mjekun alergologun të identifikohet se cili ka qenë shkaktari atij reaksioni, çfarë insekta ka qenë blet apo grez, edhe të shikohet për hapat e mëtejshëm. Pastaj kemi sezonin e rushit dhe të pemëve të tjera dhe insektët si bleta dhe grerza me pickimin e tyre mund të rrezikojnë edhe jetën. Ai fillimisht të shpjegon se pickimi këtyre dy insekteve mund të jetë pickim i zakonshëm e që mund të kaloj vetëm me skuqjet e vendit, por edhe mund të shkojë deri në rrezikim jete, siç tha ai. Mendohet shkencëtarisht, po duke vërtetuar që personat që kanë intens për alergji, bash ata i qëllon dhe njek insekti, bleta ose grerza. Nëse është një grup për disa individëve, bash atë person cili është alergjik e pickon. Nuk ka mujt me gjetë se arsye pse, deri sot nuk ka më gjetë arsye pse. Mendohet që janë disa feromone që lënë trupi aty në që janë alergjik, po nuk ka diçka të vërtetuar shkencëtarisht, unë nuk kam mujt me gjetë deri tash. Çka është e sigurt është që domethënë vetë pacienti e vren. Zakonisht reaksionet pasuese çdo herë janë më të fuqishme edhe janë më të rrezikshme për ata. Gjithmonë duhet të intervenohet në fillim, momentin kur dyshohet për shembull që nuk është një pickim normal, përveç vendit pickimit ka ndryshime në trup, po shkon ty zgjën automatikisht duhet kërkohet ndihmë profesionale në shtëpinë më të afër shtetit edhe të merret terapia. Për atij momenti pas shqetësimit, menjëherë duhet kërkohet ndihma e specialistit alergologut edhe shikohet për hapat e mëtejshëm, domethënë. E para diagnostifikimin, identifikimin se kush cili ka qenë ai faktisht shkaktari atij reaksioni edhe pastaj në planifikim me alergologun, me mjekun specialist të shifet të bëhet plani për trajtimin e mëtejshëm. Në treg ka edhe repelent, domethënë ata që i largojnë insektet që përdoren, domethënë ka baza bimore, edhe në pjesë të shklume të trupit mundën mi përdor këto, janë si në formën e sprejave, që si u tregova edhe më herët, veshja domethënë mos përdoren ngjyrat e dhësta, të ketë kujdes në vendet publike, sidomos në vendet ku shiten produktet që i tërheqin insektet, blet, rushi, mjalta, reçelna, domethënë ku ka, të kenë kujdes gjatë përdorimit pijeve, sidomos pijeve tumbla që janë Coca-Cola, lanxhet e ndryshme që përmbajnë sheqer, sidomos në ambientet e hapura kur janë, të përdorin bariera fizike, perdet, domethënë për shtëpia që mos me liu insektet me hyrë brenda, edhe gjithsesi shumë e rëndësishme, epipeni duhet të kenë me veti pacientët të cilët
janë alergjik në pickim të insekteve, grerës, blet apo llojet që i përmend. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krush e vogël. Me Izoblok ndërto dhe për pompa mos harxho. Ndërto me Izoblok të ri, 25.